Në mundsh, vetës t'i besosh, kur të gjithë të këti të shohë. Në mundsh të prejsish, e të mos ndjesh mërësit. Ose në të gënjefshin, t'i vetë mos gënjefsh. Apo në të rrefshin, s'ka gjë, të mos u shqesh u rrejtë. Dhe prapë mos mash, mos sheqë mëndë. Në mund të ndërosh, po jo të kesh për Zotën të rrinë. Në mund të mendosh, por jo si pikësynim. E një trajtovsh do të suksesin, apo të dështimin, këta dy mashtrusa, pa asë një dalim. E në dërovsh do t'je thënje t'u e të drejtë. Ti shëndrojnë të poshtrit në kurth, për kokat poshtë. E të shofsh të thyra gjerat më të shtrejta, s'ka gjë prap me veglat të vjetrat i ndërdosh, në mundsh t'i grëmbullosh të gjitha fitimet, t'i rezikosh për një të vetëm qëllim, të humbish, prap t'ja njësesh nga fitimet, dhe humbjen të tërejtosh vetëm simsim, e një detyrovsh do të muskur, nërë edhe zemër, të të shërben edhe kur ka arë thumbi, e këshu të qëndërosh, edhe kënë ty s'ka mbetur tjetër përveç vullnetit, që u thot që ndëroni, në mund shtë flatsh me të liqt, po pa o mbrafshtua, në mund shtë më mbretër të ecësh, pa krenari, nëse hasmit dhe asmiqt, s'munden me të dërmuar, e nëse njerësit të gjithit shmon, por pa të pri, e po e mbushe do të minutin kisë të falkush, me plot 60 sekonda pun, prodhim. E ytja botë, me qka më brend, dhe bur do t'jesh atëherë, t'jo birinë.